Dollari u forcua, ari u dobësua e treqet e aksioneve u rikuperuan të njëjtën pasi presidenti Donald Trump hoqi dorë nga kërcënimet për tarifa dhe përjashtoi marrjen e Grenlandës me forcë nga njala. Traliteti i Trump dhe tensionet që pasuan i mbajtën tregjet në ankth këtë javë, duke i shtyrë investitorët të marrin zhvillimet më të fundit me rezerva, edhe pse ndjenja e lehtësimit ishte e dukshme. Nuk do ta bëj këtë, tha presidenti amerikan në Davos, duke u referuar një sulme për të siguruar Grenlandën. Në rregull tani të gjithë po thonë, mirë, dhe kjo ndoshta është deklarata më e madhe që kanë bërë sepse njerëzit mendonin se do të përdorja forcën. Nuk kam nevojë ta përdor forcën, nuk dua ta përdor forcën, nuk do ta përdor forcën. Ai shtoi në platformën e tij Truth Social se Shtetet e Bashkuara dhe NATO kishin një kornizë për një marrëveshje dhe se nuk do të vendoste tarifa. Kontratat e ardhshme të bursave europiane u rriten me 1.2% gjatë pasdites në Azi, ndërsa kontratat e FTSE u rriten me 0.75%. Në Wall Street, indeksi S&P 500 shënoi një rritje prej 1.16% më e madhja në 2 muaj dhe kontratat e ardhshme u rriten me 0.3% gjatë tregtimit aziatik. $1 në forcim e shtyu euron sërish në nivel $1.17 në $1.16, ndërsa ari ra në rreth $100 për oncë nga $4.790 nga rekordi prej $4.887. Indeksi më i gjerë i MSCI-s për aksionet në Azi paqësor jashtë Japonisë u rrit rreth 1%, ndërsa fitimet e kompanive të çipave në Seul e çuan indeksin mbi 5.000 pikë për herë të parë. Tako, siç e quajnë ata, është padyshim real, tha Damian Roni, drejtori shitjeve institucionale, një ndërmjetës i fokusuar në burimet natyrore në Perth, duke ju referuar akronimit Wall Street për Trump always chicken out. Trump tha pas takimit me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Rutte se aleatët perëndimor të Arktikut mund të arrijnë një marrëveshje të re për Grenlandën.